الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Hamdi dhe falenderimin, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmi të Zotë Pashok, Allahu Gjellëshenuhu vë Gjellëgjellëhu. Vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti falje më shirë dhe ndihi më kërkojmë. Për shëndetjet tona e dërgojnë shpirti të pastër të Muhammed Mustafa Saleki Sallatu Vesselam, familjes e ti të ndershme, shokve të ti besnik dhe gjithë atyre të cilët e kanë ndjekur, e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e tyre, deri në ditën e gjykimit. Të respektuar mysafirët e Allahut xhaleshenuhu ve xhaleluhu. Në ajete të cilat i potencuam, i madhi Allahu te bareke ve teala flet në Kur'anin e Fumelar për çështjen më të rëndësishme në këtë dynjë, për çështjen më të rëndësishme në këtë botë. Dhe është çështja e cila mbi të ndërtohet gjithçka. Dhe është çështja e cila nëse mungon kjo, çdo gjë tjetër jashtë kësaj rëndohet. Prandaj kjo është besimi pastër në Allah në Gjeleshenuhu vë Gjeleshenuhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmeton Imam Maliku në El-Muwatta nga Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu një hadith të pejgamberit alaihi salatu wasallam, i cili në këtë hadith klasifikoi dy grupe të besimtarëve. Dhe në këtë hadith pejgamberi alaihi salatu wasallam konfirmoi sepse jo të gjithë besimtarët janë të njëjtë. Në këtë hadith pejgamberi alaihi salatu wasallam tregoj sepse jo të gjithë besimtarët i don njëjtë madhi Allah te bareke ve teala. Dhe tregoj pejgamberi alaihi salatu wasalam sepse jo të gjithë besimtarëve ju del në ndihmë njëjtë madhi Allah te bareke ve teala. E tregoj pejgamberi alaihi salatu wasalam sepse jo të gjithë besimtarët i mbështeten njëjtë ashtu sikurse duket i mbështetet besimtari Allahu xhaleshenuhu ve xhaleluhu. E tha Rasulullah alaihi salatu wasalam, besimtari më i dashur te Allahu xhelalu është besimtari i fortë, më tepër se sa besimtari i dobët. E çfarë kuptoj me këtë hadith? Me këtë hadith, i cili është tepër i shkurt, mirëpo me këtë hadith kuptohet sepse kemi besimtar të cilët janë të fortë dhe kemi besimtar të cilët janë të dobët. E tani ata të cilët i do Zoti më tepër, ata të cilët e dëshirojnë kënaqësinë e Allahut më tepër, janë besimtarët të cilët janë të qëndrueshëm në besimin e tyre. Andaj pejgamberi alaihi salatu wasalam tha se Allahu më tepër i don besimtarët e vërtet, besimtarët e fortë më tepër se sa besimtarët e dobët. Të respektuar dhe të nderuar, çfarë kuptojmë me këtë? Me këtë kuptojmë nga se kemi ajetin kuranor në të cilin Allahu xhallahu ala e tregoi gjithashtu nga se besimtarët mund të jenë të fortë dhe besimtarët mund të jenë të dobët. E kush janë besimtarët e fortë? Besimtarët e fortë janë ata besimtarë të cilët kanë besuar, por besimin e tyre e ruajnë, por besimin e tyre kujdesen, me besimin e tyre punojnë. Kto janë besimtarët e fortë? E besimtarët e dobët kush janë? Besimtarët e dobët janë ata besimtarë të cilët janë bërë besimtar dikur dhe më nuk janë interesuar as pak për besimin e tyre. E çka tha Allahu xhallahu ala? Ja ayyuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, pra o ju besimtarë që kanë gjeni vetën besimtarë, aminu billahi wa rasulihi, besojeni Allahu dhe dërguarin e ti. Se, nga se mos mendoni se jeni bërë dikur besimtar dhe ju me vazhdoni ende me atepo dhe me ndoni se pësi jeni besimtar, nga se besimi i juaj ka nevoj për freski, besimi i juaj ka nevoj të rikë për të rikë, nga se nuk është besimi që ka e do Allahu xhallahu ala. Andaj, o ju cilët keni besuar Allahun dhe dërguarin e ti, aminu billahi wa rasulihi, besojeni Allahun vërtet dhe besojeni vërtet të dërguarin e ti, sallallahu alaihi wasallam. Kush janë besimtarët e vërtet? Besimtarët e vërtet të nderuar dhe të respektuar, ata të cilët duhet ta kuptojnë që sepse janë besimtarë të fortë te Allahu xhallahu ala, duhet t'i plotësojnë disa kushte. Kushti i parë që duhet ta plotësojnë këto njerëz është që besimi i tyre të jetë në trupin e tyre, të jetë në sistemin e tyre, të jetë në jetën e tyre, rrezatimi i vetes së besimit që mund të jetë në zemrat e tyre. Ky është besimtari i fortë te i madhi Allah te bareke ve teala. Dhe ky është kushti i parë. Çka neve mund ta kuptojmë sepse a jemi ne ata besimtarë të fortë, të cilët i don Allahu xhallahu ala, ose nuk i
besimi ato besimtarë. E nëse e plotësojmë kushtin që betia e besimit që është në zemrat tona të rrezatojë në jetën tonë, të rrezatojë në sjelljet tona, të rrezatojë në sistemin tonë jetësor, atëherë me këtë të dimë nëse kemi plotësuar kushtin që të jemi besimtarë të drejtë dhe të fortë te i Madhi Allahu te Bareke ve Teala, i nderuar dhe i respektuar. Nuk ka nevojë Allahu për besimin tonë. I nderuar dhe i respektuar, kuptoje mirë këtë. Allahu s'ka nevojë as për besimtarin, as për mohuesin, as për besimtarin, as për mu'minin, as për kafirin. Allahu s'ka nevojë për askën. Ne jemi ata të cilët kemi nevojë për besimin e pastër të Allahu xhelalu ala. Ne jemi ata të cilët kemi nevojë që ta ripërtërim besimin në zemrat tona. Ne jemi ata të cilët kemi nevojë që në jetën tonë ta kemi besimin në Allahu xhelalu ala. A e di pse i nderuar dhe i respektuar? Asgjë tjetër, wallahi billahi. Nuk e shpëtoi Ibrahimin alayhi salatu wasalam nga zjarri, jashtë besimi i fortë në Allahun xhelalu ala. Asgjë tjetër nuk e shpëtoi. Nuk e shpëtoi pushtetin nga se s'kishte pushtet, por edhe nëse do të kishte pushtet, edhe nëse do të kishte pasuri dhe pozi, wallahi nuk e shpëtonin dot nga zjarri, nga se zjarri di. Por Ibrahimin alayhi salatu wasalam e shpëtoi kur i drejtoi Allahut dhe i pa melekut i cili i shkoi dhe i tha: "Më jep urdhë lloj Ibrahimta dhe ta mbrapshoj ta Nemrudit." Dhe ushtrinë e tij dhe t'i bëj ta mbrapsh me tokë. I tha Ibrahim alayhi salam: "Shikoni besimin i pastër, besimin i fuqishëm në Allahu xhallahu ala." I tha: "Hasbunallahu wa ni'mal wakeel." Shkofa o melekta, sepse s'kam nevojë ta përty. S'kam nevojë ta për pushtetin tënd dhe s'kam nevojë ta ti kish katrosh ato. Por unë tha i mbështetem Zotit tim tha, nga se s'kam kurojtës më të mirë tha se Allahu im. Dhe Allahu xhallahu ala bori që zjarri mos e djeg Ibrahimin, por përkundrazit dhe jetë freski për Ibrahimin alayhi salatu wasalam. E shpëtoi Musën alayhi salatu wasalam me ushtrinë e tij dhe ndjekësit e tij. E çau bletin dy pjesë, besimi i fortë te Allahu xhallahu ala. E tani, sa ndikon besimi në jetën tonë? Sa ndikon besimi në jetën tonë? Neve po shikojmë fatkeqësitë ndryshme, pse? Neve do ta mbrojmë lutjet, pse? Nga se neve lutemi dhe kemi besim në Allahu. Neve lutemi Allahu përse besojmë Allahu si duket. I nderuar dhe i respektuar, Imam Az-Zarkashiu rahimullahu ta'ala alayhi, në librin e tij Al-Burhan, e cek aty një tregim, e tregon aty një histori të një plake të moshuar, të një grua të moshuar, e cila s'kishte shkollë, e cila s'dinte shkencë, e cila nuk dinte si me ndar imanin me sot si ndaj, e cila nuk dinte çka është çka janë rregullat e teuhidit, nuk dinte çka janë rregullat e islamit, por ishte një plake të moshuar e cila kishte besim sa prej umeti pejgamberit alayhis salatu wassalam. Ishte një plak i moshuar e cila jetonte me jetim, jetonte me nipërit e vet, çka ju kishin dhëruar i jetë prindërit. Pra ishin dhëruar jetë fëmijët se plakët të dhëruar. Dhe kjo jetonte me nipërit e vet. Një ditë prej ditësh, po fillon shtëpia e kësaj plakë, kulmi i shtëpisë, po fillon të rrëzohet dal nga dal. E nipërit e vet të vegjël, po shkojnë dhe i thonë: "Oj gjyqja jonë, shtëpia ka filluar të shkatërrohet. Shtëpia ka filluar të shëmbet. Si do të jetojmë fundin në këtë shtëpi?" E kjo plakë e nderuar dhe e respektuar, e kishte kuptuar ajetin kuranor. E kishte kuptuar të Zoti krijues tha: "Walillahi mulku as-samawati wal-ard." E kishte kuptuar të Allahu tha: "Fatiri as-samawati wal-ard." Ai është shpiksi i qiellit dhe i tokës. Ai është mbajtësi i qiellit dhe i tokës. E s'ka mundësi ai ta mbajë një shtëpi? S'ka mundësi ai ta rregullojë një çështje të jetën e besimtarit? S'ka mundësi ai të ndihmojë besimtarin? Kur ai premtoi në Kur'an i famëlar: "Allahu waliyul ladhina amanu." Allahu është ai i cili ka premtuar në librin e tij se ai do t'ju ndihmojë besimtarët e vërtetë. Edhe se neve nuk na ndihmon Zoti sot, nëse neve sot po na sundon dynjaja, nëse neve sot po na shkatrojnë të tjerët, atëherë fatkeqësia është te ne. Nuk është se Allahu se respekton premtimin e tij, nëse Allahu e ka dëshmuar veten e tij. Dhe ai kësaj plake të nderuar dhe të respektuar, kjo plake mor një letër. E mor një letër dhe shkruaj ti diçka në atë letër dhe ju tha një për me të vetë merreni dhe vendojeni në njërin nga çoshet e kulmit. Vendojeni ku dëshironi. Dhe shkuan këto e vënduan letër. Shtëpia e cila dita ditës ishte duke u shembu, u ndalu shembja. U ndalu dhe nuk filloi më të di asgjë nga kulmi i saj. Mirë po kjo gjendje, vazhdoj nga se plaka ju tha, vëndojni ta letrën në kulmin e shtëpis dhe mos e hapni, mos shikoni që ka kanë të. Dhe kjo shtëpi vazhdoj në të gjendje, me kulmin nga ditë rrëm dhe po habit eshin të tjere, se si ka mundësi të qëndroj pa frik kjo plaka më shumar në të shtëpi. Dhe kjo shtëpi vazhdoj në të gjendje për 20 vite.
Por 20 vite deri sa e këtë momenti, dhe ndërrojet plakë. Ndërrojet gruaja e shuar. Ndërrojet besimi i kësaj gruaje, qa ishte mbajtur të gjallë dhe shtëpi. Besimi i kësaj gruaje, qa e ndaloj shembjen e shtëpis. Ndërrojet plaka, një për i tani ishin rritu. Një për i tani ishin bërbura, dhe po shkojnë nga koreshtja ta shikojnë se qka ka shkruar gjyshja e tyre në këtë letër qka ka vëndun kurmin e saj. E po shkojnë e marrë nga të letër. Në atë letër kjo gjyshja e ndëruar vetëm një ajet Kur'anor kishte shkruar. Në atë letër kjo gjyshja e ndëruar vetëm një ajet Kur'anor shkruaj një të. O e lillahi mulku semawati wal ardh. Në Allah po e lakë një shenjë këtë. O Zot, ti me të vërtetje mbajtësi i qijve dhe i tokës. Je i plot fuqishëm për çdo gjë. Ti e di, o Zot, se une s'kam fuqi për të ndërtuar shtëpi të vetë. Por ti e di, o Zot, se këto fëmi, këto librit e mi, janë jetima. Andaj, o Allah, e lë këtë shtëpi në kujdesin tënde dhe dorën tënde. Mbroje këtë shtëpi nga rënimi. Kjo letër, nuk ishte tani letra që e shkojt nga se do të mendoj dikushin nga ne, edhe shtëpia i poshimët dhe mërë dhe shkruan diqka nga tjetër e qonë qatë i atë letër. Jo i dëruar dhe i respektuar. Nuk është mesajë t'i kretra. Mesajë është e besimit që ka i kishtë në Allahu Gjellewala. Mesajë është e fuqia e besimit që ka i posedote në Allahu Gjellewala po Gjellewala. Dhe mesajë është në atë që ka Zoti prendojnë në Kur'an. Allahu waliyul ladhina amanu. Zoti është ai cili me të vërtet ka për t'ju dalë në ndihë, atyre të cilët besojnë me pastërti, besojnë në fuqinë absolute të Allahut, besojnë se mund të ndodhë diçka ndryshe, vetëm se vetëm pa lejen dhe dëshirën e Allahut Xhelavala, besojnë dhe kur ja drejtojnë lutje krijuesit dhe pranuesit e lutjeve, nuk dyshojnë në lutjet e tyre. Por çka? Pejgamberi alayhi salatu wasalam e tha një dua një ditë, dhe miqja i tij u kujdes për këtë dua, dhe e mësoi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, për t'i thënë se çfarë është kjo dua të cilën Allahu nuk e refuzon. Por ku nuk refuzohet kjo dua? Kjo dua nuk do të refuzohet kur bindja jonë të jetë e fuqishme si kurse bindja e plakës. Kjo dua nuk refuzohet kur bindja jonë, besimi jonë i madh në Allahu Xhelavala të jetë si besimi dietar dhe që ka vdekur dhe ka ndruar jetë. Atëherë kjo dua zëve, tha la ilahe illa ent, subhaneke inni kuntu min adh-dhalimin. Tha kush i drejtohet Allahu për këtë dua, Zoti lutjen e ti nuk e kthe prapa. Kush është kjo dua? Duaja ta e Yunusit alayhi salatu wassalam. O Zot, la ilahe illa ent, s'ka Zot tjetër poshtë teje. Ti i lartësuari, inni kuntu min adh-dhalimin. Me të vërtetë, çdo gjë të keqe, çdo fatkeqësi që ka në jetën tim, është nga mëkati dhe gjunahi im. Por ti je i pastër, o Zot. Kush i drejtohet ta pejgamberi alayhi salam me këtë dua Allahu, Allahu lutjen e tij nuk e kthe prapa. Por para se me bërë duan i nderuar dhe i respektuar, kontrolloi besimin tënd. Para se me bërë duan, shikoi a është me vërtet Allahu në zemrën tënde ose jo. Para se me bërë duan, shikoi a ka diçka tjetër më të fuqishëm se Allahu në zemrën tënde ose jo. Para se me bërë duan, shikoi a ka dikush ku ti mbështetesh përpara Allahut në zemrën tënde ose jo. Këto gjëra kontrolloi. Pastaj kuptojmë gjendjen tonë në përgjithësi, por pastaj edhe e kuptojmë derën e hapjes së zgjidhjeve, sepse nuk ka zgjidhje për umetin, nuk ka zgjidhje për besimtarin, përveç se të fia rrugën e Allahut, përveç se me ju kthy se bili la rrugës së Allahut xhel xhelaluhu o xhel xhelaluhu. Ne lutim kuadrin Allah te bareke o teala, në bëjnë nga ata besimtarë të cilët janë besim drejtë të ajarët me lalimin. E lusim Allahu Gjellewala, në bëjt nga ata robër të cilët erojnë besimin zemrat dhe eshojnë atë jo për alemin. E lusim Allahu Gjellewala, në bëjt nga ata robër të cilët erojnë besimin zemrat dhe eshojnë atë jo për alemin. E lusim Allahu Gjellewala, në bëjt nga ata robër të cilët erojnë E lusim Allahu Xhelavala ta bëjmë ata robër të cilët nuk mbështeten në askënd tjetër, në asnjë fuqi tjetër botërore, përveç se fuqinë e Atij si një është absoluti, i madhi Allah te bareke o te ala ya rabbel alamin. Lusim Allahu Xhelavala i cili është falës dhe mëshirues, të na falë të gjithë mëkatet tona ya rabbel alamin, dhe të na mëshirojë këtë botë, por edhe botën tjetër në ditë gjykimit ya rabbel alamin.